Kryeministri i Kosovës na thot se qytetarët po fantazojnë, sepse s'ka rrugdalje, ose shtrejtim, ose reduktime, ose subvencionim. Me ose, osat e kryeministrit ne duhet t'i themi ati, ose neve, ose kecin dhe ja bëjmë e dije edhe kryeministrit e që ose neve, ose kecin dhe ja bëjmë e dije edhe kryeministrit e që tha tyne që sot kanë guxim ta pyen çdo person në Kosovë që rryma asnjëherë nuk ka qenë e lirë. Ne do t'i kundërshtojmë të gjitha mjetet demokratike që i kemi në dispozicion çdo propozim që nuk na mbron interesat tona, po na bën harga të kompanive private. Andaj dhe kërkojmë që ne, qeveria të mos aprovoj blok tarifën e propozuar nga Zëreja. 2. Ta shtetëzoj kecim. Kjo si zgjidhja më e qëndrueshme për furnizim të drejtë me energji elektrike të gjithë neve, pa dallim. Qeveri e popullit, apo i privatnikut? Qeveri e popullit!